Këshilli i rregullimit të territorit të Bashkisë së Tiranës mbron kioskat në qendër të kryeqytetit. Në mbledhjen më të fundit të KRT-së së Tiranës përsëri nuk është vendosur për ndërtimin ose jo të veve business center ndërtesës 11 kaçe në vendin ku sot ulëzojnë disa 10 kioska. Është e treta herë që KRT-ja e Tiranës nuk diskuton fare në lidhje me dhënien e lejes së ndërtimit të ndërtesës që përveç se do të ndihmonte biznesmenët, do të hijeshonte dhe pamjen e plakurve të varfër të qendrës së kryeqytetit. Antarët e KRT-së së Bashkisë së Tiranës për të mbrojtur interesat e tyre personale që mund të kenë me kioskat e ndërtuara aty, nuk pranojnë lejimin e ndërtimit të qendrës së biznesit. Kundërshtimi i tyre duket absurd dhe i pashpjegueshëm në një kohë kur urbanistika e rrethit e ka miratuar ndërtimin e 11 kaçit jo pak por 4 herë. Por çështja bëhet akoma më e padrejtë kur mëson se toka është blerë prej më shumë se 4 vjetësh nga pronarët të firmës Veve, e cila do të ndërtojë qendrën e parë të biznesit në kryeqytet. Arsyeja që japin antarët e KRT-s për pengimin e ndërtimeve është sa absurde dhe çesharake. Nuk i ka ardhur koha për të diskutuar. Kështu janë shfaqsuar ata duke rënë brenda vetë me këmbët e tyre, pasi kërkesa për lejimin e ndërtimit të qendrës së biznesit është paraqitur nga pronarët e saj prej gati 4 vjetësh. Me aktin e tyre më të fundit, Bashkia dhe Këshilli i Rregullimit të Territorit të saj ka dalë komplet hapur në mbështetje të kioskave dhe kundër modernizimit të arkitekturës shqiptare. Dhe kjo vetëm pasi ndonjëri prej tyre ka kioskën e tij aty.